Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain ve ba'd. Başlayayım. Ve mekatin niste katır. El-Kezzabu fi galibi ekvalihi. Rakı niştari që më shpesh, më thonë, më tepër në gjatë jetës ti, më thonë, e përdor gënjeshtrën prej bisedës që zhvillon më tepër kur e përdor gënjeshtrën. Çka do të thonë kur një njeri veç shquhet si gënjeshtar? Do të thonë kur njerëzit e njohin se ai kur të flet ta marrish me rezervë se gënjen. Edhe pse gënjeshtra do të thonë është dikush kur e thotë të kundërtën e vërtetës. Kur ai improvizon diçka, sajon diçka prej vetë për qëllime të ndryshme. Ky ves i keq nuk është i mirë pranum të njerëzit, edhe mund shumë njerëz mi marrë qaf me gënjeshtrën e tij, edhe shumë me bëj çrregullime në mesin e njerëzve, në një shoqëri. Për këtë shkak Allah subhanahu wa taala në ajetin e parë, do të thonë që është në këtë libër, në këtë temë, thot inna Allahe la yahdi man huwa musrifun kadhab. Pra njeriu më që gënjen dhe ka tepruar gënjeshtër, Allah subhanahu wa taala këtë devion. Shka Allah azza wa jalla kalon në jetën tonë me vullnetin tonë na zgjedhim me fol, me bisedu, apo na ka bën një krijesë që prej fitit ton artikulohen tinguj të ndryshëm, për ato tinguj formojnë fjalë, për atyre fjalëve fjali e biseda, edhe lumë për ata që e thojnë të vërtetën, janë të kësë natyres, e mjerë për ata që gënjenë, rajnë. Sa Allah subhanahu teala, ku ta shohë robin e vetë, duke rajtë, edhe vazhdojnë që ashtu, e devionët. Allah subhanahu teala nuk i bën padrejsi asnjënit. Nuk i bën padrejsi. Allah nuk e devion dikan pa sebeb. Çka po çti me rrejt? Çka çti domethën ti me thon diçka që nuk është e vërtetë? Me gënje. Pra Allah subhanahu teala elen derisa ai nuk kthehet dhe vazhdon kështu, Allah subhanahu teala e devion. Edhe thot këtu në ajet kuranor, inna Allah la yahdi, Allahu nuk, me të vërtet, nuk e udhëzon, men hua musrifun kedhab, qka aje ka tepruhe në gënjeshtër. Në ajetin tjetër ka thonë, kutile lë kharrasun, kjo fjala kur vjen kutile, në Kur'an, në origjinë, më thonë, në aspektin etimologjik, do me thonën, është mbytë, po e ka qëllimin qka, janë malku. U malkofshin, kutile lë kharrasun, u malkofshin gënjeshtarët. U malkofshin gënjeshtarët. Ajetin e vijim, e tregon një sfidim që besimtarët va kanë bo i tharëve të librit. Ajetin dhe të kështu, thumë me në pëtehil fenegja alanët Allahi alil kadhibin. Pra pëthët, thumë me në pëtehil, që kjo fjala i pëtihal, ta sqarojmë pak. Krishterët, për shembull, ti kalojmë jehudit, të cilët më krejt fejnë e tyre janë të mbështetur në rejna. Kur ka ardhë Isa a.s. jaf ka zbulu rejnat. Edhe ato kanë organizu që vesh se me mbyt Isën. Pastaj kanë ardhë Isën Allah subhanu tale kanë ngrit në qjellë, kanë ardhë pasardhës të Isës, në që kanë qenë një grupë me Isë. Edhe kështu, do me thonë, e kanë përcjell gjenerat pas gjenerate fejën e atërshmë. Mirë po edhe këta në këtë rukë kanë shpik gjanat të cilët nuk janë dëvërtejta. Kanë thonën, preja sa që Allah subhanu tala Isaun e ka dërguhe për nga mberë, më vonë që kanë thonë, është i biri Zotit. E që kjo është gënjeshtra ma e madhe, iftiraja ma e madhe. Pre kësa gënjeshtre, pre kësa shpifje, Allah subhanu tala thot, të kedu se ma vatëve të fatarën, qijet janë konë të plas,
prej kësa gjën, prej këti, dhe me thënë, prej kësa shpifje. Me thënë se Allahu ka, ka fëmi, Allahu në rrëjtë. Edhe kjo është gënjeshtër e madhe, që krishterë, dhe me thënë, jetojnë në 20 shekuj, ta është janë në shekullin 21 me këtë rrëjnë, se i së në shtibirizot, në odhullë. Fejën e kanë bëkshtë. Mirë po, edhe në fillim atëherë, ka pas disa prifta, nuk e kanë pranu këtë. Kanë thonë, nuk është i sabiri Zotit, po është i dërguar e latë. Për shembull, konkret e kemi, Injilin e kujt, e Bernabës, është i përkthim Shqip. Orë ka qenë një prift, më thonë, Bernaba. Ai e ka shkrujt Injilin, edhe ati thotë se Isa është vetëm dërguar e latë. Krishtert, Vatikani, e këto ortodoks, nuk e pranojnë ata, i kesh trajtojnë ata, nuk i pranojnë ata. Me gjitha ta e ka thonë të vërtetën. Mirë, po, kër i kanë bom ledhjet, konsilet, kër i kanë bom, kanë dash të definojnë qëka është krishterizmi. Edhe krishterizmi, kështu, kështu, dhe me thonë, prej bazës e kanë pas, me thonë se Isa i biri Zotit, në obën, ose Isa me bom hini. Ka pas, me thonë, prej atyre që kanë prezentu në mbledhje, kanë thonë, se kanë pranu këtë gjë. Nuk kanë pranu. Edhe, që kanë thonë? Kanë thonë me zvetja, atëherë, dëbëjmë iptihal. Qka iptihal? Unë e po thamë kështu, ti po thu kështu. Atëherë, qka është iptihal? Atëherë, thotë, malkimi Allahut qoftë taj kush përrejnë. Ti pëngullë kam, latë unë e pëngullë, mëngullë kam këtë, më smuj me thonë ndryshe. Dikush të ati Isa i biri Zotit, të smuj me thonë është. Apo? Edhe kjo është një sfidim që muslimant, sot e sot, gjdo herë kanë mjavë bon krishterve, muslimant. Gjdo herë kanë mjavë bon, thirni, thirni vetën e juaj, gratë e juaja, bitë e juaj, krejtë thirni me një ven, edhe, na po thëjmë kështo, ju po thëni ndryshe, atëherë të lusim Allah që, malkimi Allah tjetë, në bi ata që, gënjej. Në thumë me nëptehi lë fenegja, la në të Allahi, ale lë kadhim. Atë, të bohemi edhe e kërkojmë malkimin qoftë në bjata që për gënjejt. Nuk është letë edhe me gënjej. Së dikush e ka bon atyrë dvetën, ama shiko qëfar sfidimi ka pas me qka e në sfidu krishtertë. Në vazhdim, hadithin, vazhdim. Ka thonë për nga mberi sallallahu alaihi wasallam. Innel këdhibe jehdi i lel fujur. Gënjeshtra qënë në shfrenim, qënë në gjanat këshia. Gënjeshtra, gënjeshtra pas gënjeshtrës, qënë në gjanat këshia. Vajnë lë fujur e jehdi i lel nar. A gjanat e këshia, shfrenimi, këto, këtë qojnë në zjarë, qojnë në zjarë. La, vë la je zalu regjullu jekdhibu hatta jukteba inda Allah këdhaba. Shiko, njeri ju mundet me rejt një herë, dy herë, tre herë. Allah subhanahu ta'ala atë si mëkat e shkruun, mirë po prapë nuk e ka marë të regjistruje e gënjeshtarë. Po kure regjistrën ashtu? Dersa i vazhdimisht, vazhdonë, nuk shmangët nga kjo. Nuk shmangët nga gënjeshtra. Edhe ajo vjen, cila vjen me keqja. Paramendo ki, gënjen njëtën e vetë, deri sa vjen koha të Allah subhanu ta'ala, hatta yuktabe inda Allahi kadhab. A njeri pastaj shkruhet, regjistrohet të Allah, kjo është gënjeshtar. Që kjo është me keqja? Kjo ditën e kiametit del i malkum. Me da ditën e kiametit i malkum, nuk ka me keqë. Nëllë njëri me bodë një gjina, edhe hinë zjarë, shumë shprej sa kam e shpëtu. Me dalë ditë kiameti i malkum, gjendje matë keqe nuk ka. Ska ku shepështon ditë në kiamet. Ku ta malkuja Allah, nuk ka ku shepështon. Në ajetin e vijim, të regon se gënjeshtra është një prej shenjave të munafikve, dyftirshve. Ka thonë për nga mberi sallallahu alaihi wasallam, ajetul munafik e thalath, shenjat e munafikut janë tre, i dha hadd dhe the këdhebe, e para gënjeshtra, si që njëse me folë rejnë, para mëna, tash,
njeriu duhet me qenë me namazë, me agjerim, këtë më robi Allahut. Gënjeshtra së mundet me bo ventajë. E para me në, me mërrejtë, qëfar vej si keqë, qëfar vjërtë, me thanë, me dëvërtet një cilësi shumë e keqë. E para, shenja e parë për munafikt, i dhe hadë dhe the këdhere. Si që njëse me folë, pa e ilustru një rejnë, pa e bon se le. Vaj dhe vajde e khlefe, kur të premtoje, e thanë premtimin. Premton, që ati këtë premton, ku ti thush, qëfar ti se përmbush edhe. Shenja munafikt. Vaj dhe të mi në khanë, edhe ku ti lesh diçka me rujten, shko nesër me lip të aj, s'ka, së më gjithon kërgja. E shenjat e munafikve. A këtë pëllidhen, këto këtë pëllidhen me rejnen, kur të folë e rejnë, kur premtoje, se mu shpremtimin, a ka rejnët, apet ka rejnët. Kur t'jipsh në manet, diçka, thësë së më gjithon, apet ka rejnët. Këtë pëllidhë kanë me rejnën. Shiko rejna që farësi, dhe më thonë, cilësie e munafikve. A në hadithin vim, thotë kështu, Erbaun, me në kur në fi, kene munafik, kanë khalisan. Nëse i ka 4, është ta ma munafik, shumë, munafik i kulum. Wa men kene të fi, khasletun min hunne, kene të fi, khasletun min e nifak. Nëse i ka një për këtire 4, e ka një cilësit nifakut. A nëse i ka 4, tutë 4 të atë bashk, kjo është ta munafik i kulum. Cilët janë ata? Këtu fillon, thotë, idha të min e khanë, nëse jep në manet, diçka me rujt, të rathonë, se ma në manit. Vë edhe hadde dhe këdhebe, kur të fole, rejnë. Vë edhe a hadde gëdere, kur të zotohët, të rathonë. Zotohët, ta e besën, të rathonë. Na, qëka kemi thonë për para, shqiptarët me shkanë shqua? Ha, me besë. Shqiptarë ki mujtë mjakput krije në besën se kati, për para. Atash, kur të bisedojsh, kur e gjithon një bised, ma në fund dush mi thonë, e i mësë të rejtë. Kanë ndruhe, kanë vdekat të shqiptarët. Sa është kanë ardhë qirë. Vaj dhe va, a, hadhe gadere, dhe më thonë. Masi ta je besën, të ratë thonë, kjo shumë keq është. Që kjo është shumë keq. Sidomos, njeri ju më falë, duhet me dishu të namazë gjati. Me agjeru, duhet me dishu të agjerimi ati. Gjdo i badet që e ban, duhet disho. Nëse ta e besën edhe të rathon, s'ka ma keqë. Që kjo është të rathi, dhe më thonë, ajo ma e keqë, dhe më thonë që njeri ju e pretë, me dikan që ti falësh e me të rathua. Ajo është ma e keqë. Se ti që ati duhet me besu ma shumë. Nëse aj, dhe më thonë, e ban këtë, që ka pretë për tjerëve atëherë? Që ka mundësh me pritë, preti kujt tjetër. Allahu na rujt, Allahu na drejtoj. Edhe e katërta, wejda khase me fexhere. E katërta, kur të hije në zangë me dikan, kur të zihet me dikan. Fexhere, më thonë fexhere me pëlcet. Më thonë qka? Skuqet, nervozohet shumë, e qanë zanin shumë. Se në qka do me thonë, me ketë, me këtë forma ajtë do me dalë nga dhjimtarë. Do me qitë palën qëtën gabim. Zdo mi dhonë shansë aj me marës qëtu. Zihën diçka edhe, a, banë, ma dhe, apo, edhe ketë, qka, me dominua, vesh me dominua. Kjo shenje më në fikët. E këshit dopsinë dikojna, ditak edhe. E nësë paramendo, me pas një për këtire, e ka një shenjë më në fikët. Mi pas të të katër tatë, më në fikë, më thonë, me tapish, se të tëjnë, Allah i në rujtë. Në hadithet në vijim, thotë për nga mirë, sallallahu alaihi wasallam, men të halle me bi hulmin, lem jërëhu kullife, en jakide bejnë shajretejni, jo me lë kiameti, vële një fëall. Këtu është, në me thonë, me thonë, diçka që se kanë pasitë, këm pa ndër që shtonë, këm pa ndër që shtonë, s'ka pa hiqë kur gjonë. A, të këm pa në ndër që shtonë, këm pa ndër që shtonë. Në ndër, kush mundet me ditë, një, më shelë sindë dikush, ku e dinë s'ka shedi. A, mërë, qotë pi, i shelë sindë, këm pa që shtonë. E, qëka i bënë ditë kameti? Shikoni kjo, shikoni qëfar dënimi simbolik. Ditë kameti, japin diko kragruni, thët, a mund shmi lidhë këta?
as mundet me lidh. Para në shal turpi i madh, i del në ditë kiamet. Para në ina, në nuk e shohëm asive. Apo, mirë pa Allah e di. Allah e di na ka pa, asë ka pa. Bota e ndra është bota e qudiqme. Apo? Bota e qudiqme. Mirë pa Allah, subhanu thale e di. Nësë mu me ditë. Këto pëthojnë kanë zera aparat që i studionë. Ndra dhe palavra. Apo? Me gjithat, veç Allahu e din, veç Allahu, asë një krijes tjetër, kur kush nuk e din, nuk e din se njëri u shka mund të me pa ndër. Atë veç Allahu e din, robi vetë shka mund të me pa ndër. Edhe ajë mështën e shka kalëzëm. A bot, regjia, ndërës vetë, apo kujtë diçka. Allahu e din se shka shtonë pjesë është. Po është në gjashën, hadithin vijim, inë efra lëfira, e njëri e rëgjullu ajnej, ma alem të reja. Edhe kjo e gjashme, dikush me lujt me andrat. Edhe pastaj, fol, mundet me fol, kur kush nuk e din, a i vetë, qka doje fol? Qështu ka qenë në andrat kështu? Asë si kanë pasin, asë kur gjohë hiq. Apo? E kjo shumë, dhe më thane, e qëdiqme. Edhe kjo qka është? Rejnë. Edhe kjo është rejnë. Shiko për nga mberi sallallahu alaihi wasallam. A kemi shumë hadithe që ka pa andra edhe i ka kalzu. Ka dhe më thënë andra të cilë ti ka pa edhe i ka kalzu. Një prej andra dhe thëtë amma rëgjullu ledhi i rëejtuhu ju shërshiru shitkuhu ila kafah va minkharuhu ila kafah, i ka po njerëzit të dënue të i grith ftirat apo i ka po pengamberi sëllam Allah ja kalzue edhe në ndrë dhe njëher a kemi thonë se ndrët janë prej të pengamberet janë prej vahit Allah në ndrë ja ka qua edhe vahit edhe i ka po se si kanë më dënue njerëzit në ditë kjame këtë që që ka kalzue Allah qa që ka të regu qa që ka pa në ndër, a që ka të regu. Asë me shtu e, asë me paksu. E ka thonë qka? Fe innehu, e rëgjullu, jekdu min bejti, fe jek dhibull, kedhvete, të blugull afak. Kush është ki që për gritë ka? Ftirë në sen. Thot është ajë njeri i cili del për shpjës vetë, edhe ku të gjenje dhe konë me bisedu me dikanë, rejnat e ti e shkojnë në horizontin e mrinë. Dikush i vjen shumë mirë me rejtë. Ka pas rrasët dë njerë e kemi të rejkë vë rejtën. Kalëzot qashtë sa është, mësë shtatë gjana. Ka thonë, abe, së më vje lezetë së mësë të shtatë. Së më duke zbonët interesantët. Që, shejtani, dhe më thonë, qka, ja zbukuron qatë. Një tregim, e tregon pak, ka vërtetësi, me gjithatë, i shton dhe gjana, dhe të ma interesant duke bëhat ma interesane. Nuk banë që bëhat ma interesant, të qëjtanit e ka bëhat ma interesant, se nuk është ashtë. A kemi thonë shpesh në përderset, se meleket, kër e bin, prej asaj që Allah subhanu tala ka caktu prej kadas, prej kaderit, apo e bin tërit e mjegullat. E që atje e gjinat. E gjinat, Allah subhanu tala ka mundësue me mrije të do nëllësi të mjeglat. Edhe kur mrije në ti e ndigjojnë një për i kaderit, diçka, që ka me ndodhë. Edhe qatë, kur vinë, ku vinë, të kush shkojnë, shkojnë të falxorët. Kur shkojnë të falxorët, thotë për nga meri së nëse lënë, ja kalëzën një dëvërtet edhe 100 rejnë atjera. Qëjtani, një dëvërtet edhe 100 rejnë. Kur shkojnë aj dikush, të aj falxorit, edhe ndodhë të qaje e vërtejta, edhe aja ma e gjetë. Që kështu kur që ja bo aja ma e gjetë, edhe del pi feje që atërë. Atëherë del pi feje. Që ka thonë për Amiri sallallahu alaihi wasallam, men ata arafen, lem tuk bel, lehun salatuhu, erbaina, jaumen. Më thonë, dikush, kur shkon të falgjori, 40 ditë si pranon të namazi ma. 40 ditë si pranon të namazi.
وإن صدقه فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. Nëse thot, a e goditi, a e sadeka hu, në në ka besue, thot atëherë e ka mohue atë që u ka zbrit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. E ka mohue Kur'anin. Ai duhet më janë spisparët më bëmë musliman. Nuk ban me shku, po se zban, po edhe me dvejt diku shkua është ai filan falgjor, janë zban me i kalzu. Nëse i kalzan ki hin, dhe me thonë, e ki marë dënimin ati, bashkë në ditë kiametit. Edhe zban me i kalzue, po duhet më nalë, me thonën, ke frikë Allahun, ktheu ka ki ardhë, se kjo zban, nuk i takon musliman dhe kështu më rap. Në hadithin vijim, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, يتبعو المؤمن على كل شيء ليس الخيانة والكذب. Që këtë hadith e kemi përmend edhe në derset më përpara. Pra besimtari mund të ketë natyrë, edhe natyrën mund të ketë diçka çka si ka hije, ama krejt ama asnjë herë thot tradhtia edhe rejna. Mundet me gabu diçka, mund me gabu, ama me tradhtu edhe me rejt zban, ja. Këta asë njerëz banë, hiq. Hadithi që në vijim shka është interesant edhe një mësim për neve. Hadithin vijim. Thot për nga mberi, sallallahu alaihi wasallam, këtu është mirë me ndëgjue edhe me pas parasysh. Kefa bil mërë i thmen e një hadith e bikullin ma semja. Bikullin ma semja. Mjafton më kratë për një njeri, nëse flet, krejt gjanë është ka i ndigjanë. Qëka du me thonë kjo? Se çdo sen që i ndigjanë nuk banë ma me për cilë. Nuk banë me për cilë. Sikur që ka thonë Ibn Sirini, me një rast, nëse ki ndigju dhe një rast, për shembull që dikush ka bëj moralitet, edhe ti vjen e kalzon ata. Ki rathët me në rrasë, sikur edhe ti ki bo. E, do me thonë, banë analogji edhe me gjana tjera. Musu banë njëri që veç me transferue biseda, me përcjel biseda. Nëse këshir dë njërë që ka është biseda dobishme, qatë banë, lajmet këshirat pak lejnë pak anësh, mos këshir me shpërnda ato, musu banë shpërndarë si lajmet këshirat. Më ka ardhë interesant njerë kër isha në studime, në studime, këtë familjet këtu i kina leon, apo? Dë një herë në vishin lajmet ndryshme, dë një herë në vikin lajmet ka vdek filani, dë një antari familjes, dë një ka vdek baba, nana. Edhe njënit i partadhë ki lajmë, ama se përqoj këtë lajmin, hiq. Edhe përshkoj lajmet përvinë për kalzojnë ati. Kanë, a ki ditë këtë, e dita, po pësë kalëzove, e zda është ta me kalëzove. Në pëse të bana, tha, unë e tha përqiu si këti lajmit. Nuk mundu këtë lajmi mirë. Dhe po, me dhe interesant, në më thonë, urtësia e këti studentit, nuk dhekja me përqiu një lajmë, paramenoj, i ka vdek një antari familjes, këtë së vëdo me përqiu. Ti, kur të edukosh këtu edhe lajme tjera, që zban hiq, nëse ban tjera, me thonë, emri jatë me thonë, filani, më kalëzaj këtë, filani, emri jatë me hien në regjisër, qënë për qënë lajme, jatë mira. Në hadithin vijim, thotë, el më të shëbjo, bima alem jota, kelabi se thau bizur. Edhe kje është një hadith, këtë janë që të dukohemi ne, të kemi kujdes për e gënjeshtrave. Dikush që shpërndan lajme, rejna, dhe një herë dhe dikush të regon diqka, ku e din të sot e thonë dërtejtën? Ku e din? Pse është përndan? Kjo ko lidhje edhe me hadithin e më përparshëm. Me fol, krej që kanë digjan. Ku me ditë sa e në konë rejna ato? E ti përqënë ato rejnat? E është do me thonë sikuraj që ka vesh robat e gënjeshtrës. Thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam, iyyakum wa dhanna fa inna dhanna akthar al hadith. Shikoni na dhe njëherë njët na ndodh diçka. Edhe ajo situatë shkakton te njeriu
Alo pa e ditë vërtetësin, alo pa e ditë se qka është puna, kanë dëgju diçka është bo, edhe janë njësë mi pëshpërit me nja. Këtive i themi ne, para gjikime. E thot për nga, ha? Rumi nga para gjikime. Qa është? Dhe me thonë, për nga meri, sallallallu sallam, thot, i jakum, vëdhanë. Rumi, keni kujdes, shumë të keni kujdes prej para gjikimeve. Pse këtë, thot, fejnë në dhanë, e këtë për hadith, pse, para gjikimet janë, gënjeshtrat më të mëdhaja, që da mundin me trejnë, më rrasë shumë ti. Ishte një rast, sa për ilustrim, e shpër. I lajmërohët njani, një shokët, në telefon. Edhe thëtë, më duhen bërqë, një, më smirë, për fjallë, një 400 euro, bukër. Edhe, pastaj, në regullë, e mërë lajmi, ki shoku, pastaj ki lajmërohët, aj telefonin më shelë. Lajmërohët, telefonin më shelë, lajmërohët, edhe, kur gjanë për këti, dhe asa s'po ma qelë telefonin, e kam shelë telefonin, pse i lipa bërqë. Kur ma vonë, ja bjenë parët të një. Shka dulë me, shka kjo, subhala, ka hek kartën, ka shku e ka shi telefonin, tja që e parët. A ki, para gjikime, shka i parën këti? Në me thanë, shka, shka para gjikime, në me thanë. A i një vla, lazë muslimana, mos para gjikomi një herë, teri sa dalë, në shka, sabër pak, se mundet me dalë, e kundër të asaj që kanë folë tije, para gjikimet. A shetë për nga meri së rrasëm të shpëthat? Inë në dhanë e këtë për hadith. Dënimi është, para gjikimi është gënjështë të maj madhë. Munët shpesh herë me të befasue. Edhe në fund këti mësimit këtu, thëtë për nga meri sallallahu sallem, thëla e thëtun, la ju kellim hum Allah. Janë tre grupe njerës që Allahu nuk ju fletë. Edhe kjo në kemi thonë, këto du të mi pasë parasysh, kur thotë Allah nuk jo fletë, nuk i shikon, apo, këto janë më keqë, kemi thonë më keqë se me hije në gjëhenem. Edhe ka përmin Melikun Kedhab, mbrejti, apo një sënduos, apo një udheqës, një kryetar, që është Kedhab, kur vjen këtë formë, feal, Kedhab, që rejnë shumë, i rejnë, në më thonë, popullin. Apo, na shqenjë bëjësot kemi plotë, Allah në rujt prej gënjeshtrave të atyre. E na, inshallah, neve në banë besimtarët mirë që e themi të vërtetën gjdo herë, që Allah subhanu të anë në pastron prej gënjeshtës, që në moralin të anë të ketë vetëm vërtetësi, besë, e asë njerë mësme pasë gënjeshtrave të atyre, inshallah. Velhamdullahi, Rabbil Alemin, wa sallamu ala Muhammedin, wa ala alihi, wa sahabi e gjmajnë.